Përshëndetje të ndëruar shikues, ja ku po takohemi në debatin e radhës organizuar nga misioni ose OSBE-s këtu në Kosovë, kushtuar 16 ditë aktivizëm kundër dhunës në baza gjinore. Këtë herë do të fokusohemi tek tema rastet e dhunës në familje që përfunduan me fatalitet, çfarë bëm gabim, ose çfarë duhet bëjmë ndryshe. Për faktin se, dhuna në familje dhe dhuna në baza gjinore mbetët çështje e cila kërkon trajtim në Kosovë. Statistikat flasin për një trend të rritjes, së rasteve për 30% për gjatë pandemis. Kjo së paku si pas të dhënave të organizatës që monitorojnë këto raste. Çdo vit misioni OSBE-s në Kosovë shënon 16 ditët e aktivizmit kundër dhunës në baza gjinore dhe ky debat që po organizohet për shënimin e këtyre ditëve. Qëllimi I këtij debati është që diskutojmë situatën e dhunës në baza gjinore dhe dhunës në familje me përfaqësuesit e institucioneve publike në vend, në mënyrë që të adresojmë këtë çështje, si dhe të informojmë publikun për shërbimet që ofrohen për viktimat e dhunës. Andaj kam kënaqësinë që të prezantoj përpara jush edhe të ftuarit në këtë debat. Fillimisht dhe jurojmë mirëseardhje zotrit Naim Çelaj, që është avokati popullit. Përshëndetje juve mirëseardhët. Kënaqësi që kemi këtu. Gjithashtu kam kënaqësinë dhe nderin të prezantoj përpara jush zonjën Fehmije Gashi Bytyçi, juriste, avokate. Faleminderit. Kënaqësi. Gjithashtu kalojmë të prezantoj edhe misafirët e mi në anën time të majt, është zonja Fatime Dërmaku, gjyqtare, që na vije nga Gjykata Themelore Prishtinë. Përshëndetje edhe për juve, zonja Dërmaku. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Kënaqësi. Gjithashtu kemi të ftuar edhe zyrtar nga Policia e Kosovës, është major Ramadan Ahmeti, që njëheri është shefi sektorit për bashkëpunim dhe parandalim të krimit. Përshëndetje dhe juve, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se gjetur. Kënaqësi që kemi këtu. Është një temë jashtëzakonisht komplekse dhe që ka zgjuar shumë interesim tek publiku, prandaj edhe jemi këtu për të organizuar këtë debat. Po e përmendë edhe një herë, pra në kuadër të 16 ditë aktivizëm organizuar nga OSBE, e gjithë ky aktivizëm është për kundër dhunës në baza gjinore. Andaj fillimisht dua që të kaloj me pyetjet e para për zotin Çelaj, avokati I popullit, të na tregoj për gjithë angazhimin që bën zyra juaj për të pranuar raste dhe sa raste ndoshta keni pranuar deri tash që kanë kërkuar ndihmë tek zyra juaj kur të ka të bëjë me dhunën në baza gjinore dhe dhunës në familje. Fjala për ju, zoti Çelaj. Faleminderit. Fillimisht konsideroj që janë 20 vite më tepër angazhim I krejt institucioneve që me kriju një situatë kur opinioni publik qytetarët me qenë të vetëdijshëm për peshën e rëndë që ka shoqëria jonë në momentet kur duran dhunën e familje dhe nuk e raporton atë. Tashmë kemi arrit me një fazë dhe me një situatë ku mund themi që ka ngritje të standarteve dhe ngritje të cilësisë ofrimit shërbimeve për viktimat e dhunës e familje në anën tjetër është bë punë shumë e madhe në vetëdijsimin e vetë viktima mos me dëru këtë dhunë, me raportu duke hedhë çdo dilemë dhe duke I bindë qytetarët e Republikës Kosovës se dhuna në familje nuk është çështje private, por është problem I shoqërisë I cili duhet më trajtu, sidomos duke pas parasysh pasojat e rënda që mund me shkaktu tek qytetarët tanë dhe në përgjithësi në shoqëri. Avokati publik është instanca ndoshta e fundit ku vinë qytetarët më anku, për faktin se dera parë është policia, dhe kjo për arsye tashmë të ditura, sepse policia është institucioni I parë I cili ka për obligim me reagu të çdo rast I raportuar ose identifikuar I dhunës në familje, pastaj vazhdan mbrojtësit e viktimave, prokuroria, gjykata dhe instanca e fundit ku vinë qytetarët më anku, është avokati popullit gjithmonë në rastet kur këto institucione nuk kanë qenë në nivel të kryerjes së detyrave dhe përgjegjësive tyre, ose kur nuk kanë arritë me I plotësu dhe me I ofru të gjitha shërbimet që duhet me I ofru një viktime të dhunës në familje. Prandaj edhe numri I rasteve tek ne referuar me numrin e policisë, ose numrin e rasteve në polici dhe në gjykatë, në prokurori, është shumë I vogël, dhe kryesisht vijnë tek rastet kur ka ndodhur një pasojë më rëndë, ose ka ndodhur një neglizhencë, ose nuk është kry si që duhet
një procedurë dhe pala kanë bërë pa mbrojtje. Kryesisht janë një numër I madh I rasteve që vijnë dhe raportojnë për mos trajtimin adekuat ose të duhur të viktimës, që lidhen edhe me ofrimin e sigurisë për viktimën, por edhe me hetimet apo me masat që duhet me ndërmarrë institucionet në drejtim të ofrimit të mbrojtjes së viktimave. Por prap du me qenë I qartë në publikun, ne nuk e luajmë rolin avokatit mbrojtës, ne mandatin tonë e kemi me mbikëqyrë dhe me promovu dhe me mbrojt të drejta dhe lirite garantuara, tek rastet kur autoritetet nuk marrin veprimet e duhura, ose marrin veprimet por jo në mënyrën e përcaktuar me ligj dhe ashtu që garantojnë të respektimin e drejtave të këtyre qytetarëve që janë në nevojë. Kryesisht rastet kur tek ne janë adresu dhe unë kisha me I vequ tri rastet të cilat bëjnë të qartë se kur reagojmë dhe kur veprojmë ne, kanë të bëjnë me neglijencën e organeve me trajtu një rast. Kemi dalë me një qëndrim amikus kuria quhet në gjuhën juridike, pra është një opinion I avokatit popullit tek rasti gjyqësor I Luljeta Aliut, e cila edhe përkundër faktit se ka provu me paraqit rast në polici, për shkak të dukjes dhe veshjes saj është refuzuar të trajtohet, dhe ne kemi konsideruar që kjo paraqet shkelje të drejtave të saj, sepse asnjë rast I cili raportohet në polici nuk duhet të mbetet I patrajtuar. Mirë, zoti Qela, më falni, ju ndërpres këtu, pasi që përmendët vetëm rastet që është anashkaluar nga ana e policisë, e kemi edhe zyrtarin nga policia këtu, kështu që kishim dhënë fjalën. Pastaj dhe ishim kthy në debat patjetër edhe me vazhdu aty ku keni mbetë edhe ju. Përse dhe ju që jeni tash pjesë e policisë e Kosovës, merreni me këto raste. Përmendi një rast jo të mirë të refuzimit, themi ashtu, të kryerjes së detyrës nga ana e policisë së Kosovës, nuk është rasti I vetëm, zoti Ameti, kemi edhe shumë raste të tjera të tilla. Pse po ndodh kjo në policinë e Kosovës dhe pse refuzohen rrazet me u trajtu ose me u kryer puna apo detyra juaj si polici e Kosovës? Ju faleminderit shumë. Unë kisha dashur të flas pak më gjënësisht në këtë kontekstin e rastit ndoshta specifike. Për shkak se ndodhin edhe kanë ndodhur këto raste nuk I mohojmë. Mirë po rrethonat se pse kanë ndodhur dhe si kanë ndodhur janë sqaruar nga instancat ose nga inspektorët e policisë të Kosovës që këtë rast I kanë hetuar ose I kanë trajtuar këtë rast dhe I kanë marrë masat. Muj me thonë se on tjetër ka pas mundësi me ndodhë shkaku I mungesës trajnimeve adekuate ose shkaku I situatave të ndryshme emocionale që kanë mundë me ndodhë në ato ngjarje, mirë po asese kjo nuk e justifikon asë një herë qasën e policisë që të cilët keq me një viktim të qëfar do loj që të paracitet, në qëfar do mënyre që të paracitet dhe për këtonë si policie kemi bëtë qartë për gjithë. Ta shkove të fundit mujë me thonë që në prill të këti vitit drejtori I departamentit për operacione ka lëshuar një vendim për gjitha njësit në nivelin lokal, rajonal dhe qendror që rastet të monitorohen më mirë, të angazhohen zyrtar policor më tepër se sa që kanë qenë duke I trajtuar në mënyrë specifike rastet e dhomës së familje dhe njëkohësisht sektori qendror që është për parandalim dhomës së familje nivel shtabit policisë I monitoron këto raste në njërë të regullt, edhe banë inspektime si pas rastit, si pas nevojës që e parashe. Dhe mu I me thonë lirisht që kemi një situatë shumë atë mirë, ndashtu me krahasu me vitet e kalume. Për faktin se po krijohet edhe humbja e buzëqyshmërisë, pastaj edhe tek ana institucioneve kur është fjala e refuzimit rasteve ose për shku për të lajmëruar rastin. Pavarësisht që ne edhe në bazë të këtij debati, edhe shumë protesta që organizuan vendin tonë, nga organizata aty qeveritare, ka qenë pikërisht kjo që ne të rrisim besimin tek institucionet, pikërisht tek policia. Kështu që sa keni punuar në këtë aspekt, duke I pas parasysh rastet që I përmendët edhe ju që ju nuk po justifikoni asesi, por që ndoshta të mos na ndodhin më, sepse si shkak I një neglizhence të tillë ka ardhur tek vrasja ose edhe tek privimi nga jeta I shumë vajzave grave që sot më si janë mesin tonë. Çështja e besueshmërisë, kisha më thënë edhe kënaqshmërisë ndaj policisë, po thuaj se është vlerësuar bukur shumë nga organizata tjera jo mbrenda policisë,
që kanë bëhu lumtim edhe me kënaqësi e them se policia është rangu rangun e parë ose dytë mas FSK-s sa I përket besueshmërisë në kuadër të institucioneve të Kosovës. Kjo është opinion publik dhe I deklaruar dhe mundet me u vërtetu. Mirë po, asesi ajo neve nuk na jep komoditet që ne të mendojmë se për shkak besueshmërisë që gëzojmë te qytetarët ne mund të neglizhojmë apo mund të anashkalojmë raste specifike. Përkundrazi, ne kemi pas po më duket në korrik gusht një holumtim që është bën pikërisht për rastet e dhunës familje, për cilin holumtim ne kemi bën rekomandime dhe jemi angazhuar më tepër. Pa tjetër do të keni fjalën edhe në vazhdimësi të debatit, po do të kaloj tani tek zonja Fatime, na vije nga gjykata themelore këtu në Prishtinë, dhe bashkëpunimi mes policisë dhe gjykatës është më së I domosdoshëm, patjetër edhe prokurorisë më pastaj që duhet kujdeset për mbledhjen e provave të rastit të caktuar. Por zonja Dërmaku mund na tregoni se shpesh ka pasur edhe kritika nga ndaj gjykatave që lëndët po grumbullohen, nuk po trajtohen me seriozitet, sidomos edhe rastet e dhunës në familje fatkeqësisht. Ku jemi tash për tash, sa keni arritur që ndoshta të merreni me trajtimin e këtyre rasteve, sa është numri I rasteve që ka arritur, pasi që ju përfaqësoni gjykatën themelore këtu në Prishtinë, mund na tregoni se si është gjendja tash për tash dhe sa po arrini me I trajtuar rastet e dhunës në familje dhe në baza gjinore. Në gjykatat e Kosovës, pa përjashtojnë, do më thonën, gjitha rastet e dhunës familje trajtohen me prioritet, I jepet prioritet, do më thonë, nuk do mend, do më thonë, rastet janë të shumëta, numri rasteve është jashtëzakonisht I madh, nëse I referohemi statistikave, nga të KGK-s, nga janari, deri në tetor 2021, në nivel vendi janë paraqitur në gjykatat e vendit, do më thonë, 1028 raste të dhunës në familje, janë zgjidhur 711 prej tyre, ndërsa të tjerat janë në procedurë të zgjidhjes, kemi 658 urdhra mbrojtës të lëshuara për dhunë familje. Ndërsa sa I përket gjykatës themelore në Prishtinë, si gjykata më e madhe në vend, në nënmujorin do të thonë 2021 në gjykatë janë pranuar gjithsej 172 lëndë, po flasim lëndë penale. Do të thonë lëndë që janë ngrita këta akuza, sepse ju e dini që fakti që një rast paraqitet në polici kërkon hetim, kalon përmes në prokurori, lënda prej policisë bartet në kallëzimi penal shkon në prokurori, prokuroria bën hetimin e atij rasti nëse prokuroria e gjen bazuar se ka fakte prova për me drejtu akt akuzën gjykatë, atëherë ajo ngrit akt akuzën gjykatë dhe ju them me përgjegjësi të plotë se rastet e dhunës familje trajtohen me prioritet në gjykatat tona. Po nëse veç po trajtohen me prioritet, por është problemi që kemi ndoshta një dekadë, mund të thonë se më shumë që vazhdimisht kemi dëgjuar që kemi grumbullim të lëndëve, nuk kemi mujt me trajtuar një rast ose tjetrin. Po edhe kur po trajtohen siç është rasti në gjykatën e Pejës për shembull, që është marrë një vendim ose vetë gjyqtari I atij rasti e dënoi me një dënim shumë të ultë personin që kishte ushtruar dhunë ndaj një të miture. Kështu që pse po ndodhin këto? Pse vije deri tek një vendim I tillë, duke I pasur parasysh që ne kemi ligjet shumë të mira, por që është mirë që ato thjesht zbatohen. Ky është problemi, por edhe kur po zbatohet ligji dhe kur po vihet në sistem të gjyqësisë, rasti shkon me një dënim shumë të ulët për një rast që ndoshta nuk duhet më u mendu fare se duhet më u dhënë një dënim kaq I ulët për një rast kaq të ndjeshëm. Ta them të drejtën, një arsyetim pa arsye themi ashtu. Jo, them të drejtën, neve nuk kemi na ndalon kodi etikës të përmenda këtë rast se është aktual, nuk mund të referohemi rasteve specifike. Do të thonë sepse secili rast është rast në vete, janë organet kompetente që I vlerësojnë nëse ka pas shkelje apo jo, po nuk, thjesht nuk mund të prononcohen për rastin konkret. Se cili rast I ka rrethonat dhe specifikat e veta, në më thonë duhet por në bitë qëfar baze I për në vendimet, se jo të gjitha rastet, për shambull, ofrohen prova ose vetë të dëmtuarët, nëse veç jemi duke bisedu për rastet e dhunës familje, kemi në shumë probleme kur po flas për gjykat, kur I marrim deklaratat e të dëmtuarave, ato hezitojnë të deklarojnë për atë që, se çka ka ndodhur, thuaj se ajo është deklarata e vetme, por mos më thonë edhe prova tjera, natyrisht kur ka lëndime se ajo është shumë mirë, po nëse
prova bazë që është dëshmia e të dëmtuarës është zbet atëre e kemi shumë problem deri te marrja na gjithsesi vendimin e marrim po te motja dënimit cilin dënim ta japim sepse thash po flas prej përvojës eksperiencës time personale ne kemi shumë problem kemi sfida sa I përket çështjes provave te këto raste dhunë sepse gjithçka që ndodh brenda për brenda katër mureve të dëmtuarat në një formë apo në një tjetër në presion apo për shkak të rrethonave të cilat gjenden ato nuk dëshmojnë ato çka kanë thonë policia thonë e mohojnë edhe ato në shumtën e herave mohojnë dhe kështu që na jemi me një situatë shumë delikate po shto këtu faktin sfida tjera që kemi se këto rastet e dhunës familje kryen nga krys të ndryshëm kemi sfida sepse kryes të dhunës familje na paraqiten të smut me probleme domethënë psiqike kemi njerëz të varur nga droga dhe alkooli këto janë sfidë që vërtet gjykatën e bën e çet në një situatë të vështirë po mendoj për marrjen e një dënimi vendimi sa I përket dënimit e kom fjalën kështu që nuk mundem të thon se secili rast është specifik por që japim dënime, por që I gjykojmë, I dënojmë, aty ku kemi prova, ajo nuk do mend. Para vetës kam disa vendime të 3 viteve të fundit, dhe më thonën jo 2021, kem 2018, 2019 dhe 2020, ku kemi shqiptu dënime burgim efektiv. Dhe nëse më lejoni, do t'ju tham edhe kozgjatin e dënimeve në për këto vendime që janë shqiptu, Kemi akgjykim I vitit 2018, dënimi me burgim është 2 vite, për vepër penale të lëndimi të letë trupor. Keni parasysh është lëndimi letë trupor, I vipet 2 vite dënimi me burgim efektiv. Po, në bas të ligjeve të rikujtojme dhe njerë, sa shkojnë dënimet? Në qëfar për ju dhe kohore, në sa vite, se tash më e dim që kemi pasur dhe disa rast e kove të fundit, që dënimet ka shkuar edhe me burgim të përjetëshëm. Po, do më thonë në ka kur vepra penale të vrasjet e ronda, natyrisht që ligji parashe, kodi penal parashe dhe dënime burgim për jetëshëm, po thash aty ku ka prova dhe dënimet jënë, e mirë është ajo që tani në kodin penal të Kosovës, e kemi veprën penale dhunës familje si vepër e veçant, edhe pse infrastruktura ligjore, sa I përket trajtimit rasteve dhunës familje ka qenë begate dhe më herë, do më thonë nuk kemi pasën asnjë problem mos me mujt me trajtu një rast dhunës familje për shkak mungesës infrastrukturës kornizës ligjore, korniza ligjore është e pasën dhe kemi mundësi çdo rast me trajtu dhe me dhonën sankcionin penal për atë vepër penale. Faleminderit fillimisht juve dhe kemi edhe zonjën avokate këtu për na treguar që jo pak raste ka trajtuar të dhunës në familje, madje raste dhe shumë të rënda, fatkeqësisht. Mirë po, zonja Gashi, ju pyetë që mund të na tregoni për rastet që keni trajtuar si avokate dhe sa është e vështirë në shoqërinë kosovare duke e pasur parasysh vetë mentalitetin, mëndësinë që ekziston në shoqërinë tonë për me I trajtu këto raste kaq të ndjeshme. Okej, pika parë konsideroj se është shumë inkurajuese. Pavarësisht që na dalim edhe thojmë se na shqetëson numri rritjeve të rasteve të raportuara, të ngritura akt akuzat apo marrja e vendimeve nga gjykata, mirë po unë konsideroj se kjo rritje, kjo është edhe inkurajim, sepse kanë marrë fuqi, do me thonë, është ngrit vedia që mos të mbeten brenda mureve që përmend, brenda familjes, po ato të raportohen. Ndoshta sonte mirë me neve do të ishte domosdo që do ta konsideroja një hall shumë të rëndësishme në këtë panel, do të ishte edhe një pjesë dikush nga prokuria, sepse ju ja bët pyetjen gjyqtarës raporti I gjykatës me policinë, por në fakt gjykata raportin mes e ka raportin kyç me prokurinë sepse është e lidhur me akt akuzat e prokurorisë. E prokurorin, po që nuk ka ndonjë. Shumë mirë që po e përmend për opinionin. Po patjetër. Natyrisht I përmendi fazat se si shkon paraqitja e rastit, shkon kallëzimi penal nga ana e policisë nëse konsiderojnë se ka bazë. Mirë po krejt qelësi kisha konsideruar se është te prokuria,
sepse ata kanë mandat ligjor që qoftë duke angazhu policinë apo edhe vetë, që ta trajtojnë mirë lëndën, në thellësisht, në mënyrë që mos ta sfidojnë gjykatën me shku me akta akuzat pa përgatitura. Gjyqtarja Demaku përmeni rastin kur duke u nisë nga rrethonat se janë antarë të familjes edhe derisa vjen te deklarimi para gjykatës, ku këta janë natyrisht është edhe para pa me kodin e procedurës penale që provë e pranueshme është ajo që ka thuhet para trupit gjykues. Mirë po derisa në praktikën gjyqësore, jo për të kritikuar, por derisa në praktikën gjyqësore me këtë bagazh 14 vjeçor që kam si avokate, mandi këto shqesimet mia i kam paraqit edhe publikisht aty ku e kam mundsinë në statuset e mia në Facebook shqiptar. Ende nuk kam parë ndonjë prokuror qoftë rastet e dhunës në familje kur e ka ndryshuar deklaratën, viktima i dëmtuari apo edhe te rastet e tjera nuk kam pa përveç një rast edhe pse ajo ka pas të bëjë me klientin tem. Unë si pjesë e kësaj shoqërie dhe si pjesë e sistemit drejtësisë jam shumë e kënaqur sepse avokatia është pal brenda sallës gjyqit është pal kundërshtare me prokurinë. Në rastet e shumta sepse ka raste kur na jena në krah me prokurinë, pikërisht rastet që mi përmene, me që se ju e dini edhe opinioni, unë kam qenë avokate e familjes së të ndjerës Zeynepe Berisha, me cilën moralisht e di që ajo nuk qohet më, të shkon fëmijët e vetë, po moralisht jam shumë krenare që e ka aprovu gjykata apelit ankesën time, e ka qenë edhe ankesa prokurorit, e dy ankesat edhe është rritë dënimi 12 deri në 17 vite. Megjithatë, kjo është shumë e pakët, nga se në kodin penal të Kosovës, nga viti 2013, edhe këtë vazhdimisht e potencoj në paraqitjet e mia publike, me qëllim që të ngritet vedia e qytetarëve të Kosovës që prekja brenda familjes, e cila përfshin drejt të shkalla 4, sipas gjinisë gjakut, shkalla tërthort, brenda familjes, është i parapom edhe dënimi me burg të përjetshëm. Nga jo me sa jem dijonion, mund gaboj, deri më tani, lidhur me vrasjen një bashortisht, është dhalë vetëm një dënim i tillë meritor, edhe pse ende se ka marrë formën e prirë, është dhënë në Prizren, ku bashkëshorti e ka vrarë me duket me 15 plumba bashkëshortën, edhe ka marrë një dënim meritor. Atëherë kur gjykata, unë zakonisht i referoj në rasteve që po jenë më të rënda, sepse kam qenë palë në procedurë, te rasti i Zeynepës jam angazhuar vetëm në fazën e ankesës, madje ai angazhim është bërë mu, dhe me thonë, më kanë pagu rjetë i gravët Kosovës, sepse për fatin e keqë, familia ka qenë me një gjendje shumë të randë ekonomike, edhe pse palën dëmtuar në çdo rast, edhe të rastat këtu kur të kena të çështjet e dhunës familje, është realisht prokuria, unë edhe më përvojën time si avokate, kur palët vinë kësaj natyre të dëmtuara në zyrën time, unë atë punë bëj mas pari para Zotit edhe para ligjit, edhe ju them, ju nuk keni nevojë, sepse ju keni policinë, keni prokurinë, mandej keni gjykatë dhe nuk keni nevojë të shpenzoni që të merrni avokat, edhe pse ligji lejon që të ketë edhe avokat personal. E përmendi këtë rast nga se ka qenë te dëshpërimi madh që të vritet një gru në prezencë të fëmijëve me disa thërrje fike, edhe nga gjykata e Prizrenit ju pa dhënë vetëm një dënim prej 12 vitesh, e mande i gjykata apelit e për fatin e mirë e për mirësaj, me gjitha të konsideraj prapë se prapë është dënimi ullit, nëse bëjmë kërhasimin me dënimet që jepen për vrasje. E aqë ma tipër kur furëm për privim djetës. Pse për ndodhin këto dënimet që po i konsideroni ndoshta dhe jo të merituëshme? Jo, i përmena këtu rastet, unë po përmena të rastet ku jam mune. Po pati. Po, shiko, bindja, dhe më thonë, për të marë vendim gjykatës, ju ka dhënë mandati ligjor, këta kanë bindje në lirë, në basë të administrimit provav, edhe ligji është shumë, dhe më thonë, shumë i qartë, e ka lënë shkallë shmëri, dhe më thonë, gjykata shkallës të parë, e jep një vendim, është gjykata shkallës dytë që korrigjon, ose vërtetën, mandej është gjykata shkallës tretë, që unë si një avokate me këtë përvojë që kam, gjithdo herë në lëndet kur që ndonjëherë dëshpërohem, them të drejtën,
por gjithmonë kam shpresën te gjykata supreme që është mjaft profesioniste në këtë drejtim. Mandej është edhe gjykata kushtetuese, ndërsa për gjykatën e Strasburgut, për gjykatën evropiane, sepse shoh shumë palë të dëmtuara shpirtërisht, të pakënaqura, vinë edhe thonë na kena më shku deri atje. Unë ju them për momentin nuk e kem mundësinë ligjore më shku, po janë këtu tri shkallë që ndodh palë të pakënaqur gjithmonë, ata vinë thonë edhe jam dëshpëruar gjithsi. Unë i them jo, se ka mund të gaboj, po bie fjala trupi gjykus i shkallës parë, është i shkallës dytë, i shkallës tretë, ma ndajte rastet e randa, sidomos ku kena atë çështjet e vrasjes, unë me sa jam djeni, konsultohen, bën konsulta me kolegë, sepse flas tash për gjyqësorin, për shkak se nuk është lehtë edhe për ta për të marrë një vendim me denu, për shkak mos siç e përmenda rastin me burtë për jashtë. Mirë po, prapë kthejnë atë esenca, prapë te prokuroria, aty është qelësi, aty është filtri, për të shku më tutje edhe për të dhënë një vendim meritor. Po tash lind pyetja, po të mos ishte rrjeti i Kosovës, çfarë do të bënte nëna Zeynepes, një grua plak, një grua me një gjendje shumë të rënë ekonomike, e cila jeton sa te një vajzë, sa te një tjetër. Edhe pavarësisht fakti që vajza nuk i rikthehet në jetë, pavarësisht fakti që ajo i kalon katër fëmijë të mitur, megjithatë e kumvret në sytë plakës që do ta kem një kujtim ndoshta më dhëmshëm të karrierës time, që prap një parë satisfakcioni sa do të vogël shpirtërore ka pasë. Po, nuk është rasti vetëm i zonjës Zeynepe, por edhe shumë familje të tjera. Ka fatin e keq, po ka shumë raste. Po, ka shumë raste, ndoshta edhe ne nuk i dim, edhe ndoshta nuk kërkojnë fare ndim edhe mbrojtja as nga ana institucioneve. Ky është edhe problemi kryesor. Natyrisht se këtë mandej na nuk guxojmë kurse si ta na shkalojmë edhe me rrethana tjera, rrethanat ekonomike, sociale, për shkak se e dim çfarë gjendje ekonomike kena dhe problemi më i madh është nuk pi referona. Kur them dhuna në familje, na bisedum para se të hym edhe këtu para televizionit, se nuk puton gjithmonë që nëse thojmë dhuna në familje, është gjithmonë dhuna e burrit ndaj gruas, sepse praktika jetësore ka treguar që edhe gratë do njëherë din me bo dhunë, çfarë dhunë e them, bojnë dhunë ndaj fëmijëve, është dhunë ndoshta emocionale, të jenë aqarë ndaj pleqve, ndaj që kanë familje, për shkak se i kena me pensionet ulta dhe kjo paqëndrueshmëri ekonomike edhe jo forcimi social, ato tash pi referona grave, me qenë se janë ditët kundër dhunës në familje, ato i bën të paguximshme, sepse ajo nëse lajmëron rastin dhunës në familje, jetojnë kryesisht në familjen e burrit, i cili ka trashëguar një shtëpi apo një banesë prej babës apo prej gjyshit. Edhe më ndi lind pyetja ato ku do të shkojnë ato gra kur i lajmëron rastin, sepse më ne lind pyetja ti pe lajmëron, po ku do të kthehesh? Prandaj ke drejtim, duhet të mobilizojmë gjithë si shoqëri, gjithë mekanizmat, edhe të mendojmë, edhe t'ju ngrisëm grave edhe vetdijen, sepse mos mendoni që me një martesë u bë zgjidhja juaj jetësore, sepse gjithmonë dalim te pekesa e natyrës ekonomike dhe sociale që e ngel fat më vonë. Po. Mirë po, shpesh herë edhe rastet, për shembull, edhe kur lajmërohen edhe në polici, edhe tek institucionet e tjera, është ai problemi që nuk merren edhe shumë me seriozitet. Këtu është edhe ajo, do të thotë, pasiguria për të shkuar deri tek policia. Unë Dafina mendoj, por edhe ka pasur raste sepse do të las edhe do të jap fjalën në fakt edhe zotit Ahmeti Myrsh, se pastaj edhe ju mund të vazhdoni. Unë po kam dëshirë me bëu edhe një interaktiv them, një çka jemi panelistë ato. Pikrisht më interesoj Ramadanin në komish kolegë, se jam pjesë e policisë edhe e kuptova shumë mirë çka tha, po mua më intereson kjo zyra departamenta, si quhet e dhunës familje në kuadrët policisë, ju e përmendët që është kuadrë shtabit përgjithshëm të policisë të Kosovës, po më intereson ajo zyrë, si është e koordinuar me të tjerët, po foli me nën stacionet, me stacionet, sepse unë e pedi, nëse ka dikush vedia dhe vjen Prishtinë, shkon drejtë në shtab, do të trajtohet më seriozisht. Po të flasëm na në pjesë të largëta, ku mos i përmeni tash me emra, komunat e vogla, ku janë stacionet policojërët vogla, ku ata persona këtë një ifër ndëmet veti, u më interesën si është ajo raportimi, a ndodhë që ata të raportojnë me njëherë këtë zyre, në mënyrë që të ketë qasje, në mënyrë që ata duke raportu,
të kenë pak edhe atë shqetësimin që nuk po mbetet vend një nën stacion, po e marrim, nuk flasëm për Prishtinën. Matje asnjëherë nuk guxojnë asnjë pikpamje t'i bëjmë me Prishtinën. Prishtina është nëse mund të them, është pak më e avancuar, më ndryshe. Flasëm për vizat e largëta. A guxon gruaja për shembull stacionin policor Dragashkoj ta lajmëroj një rast të dhunës në polici, edhe a ndodh më një herë raportimin brenda të shtabit qendror në mënyrë që dihet që ajo po t'i kalon prej në stacionit atje. Kjo më interesoi Ramadan. Po shumë e vend. Unë më më sqaru se në kuadër të nivelit qendror të organizimit policisë për trajtimin e rasteve të dhunës në familje, ekskluzivisht gjendet kodët të drejtorisë policisë në bashkësi dhe në parandalim, është sektori posaçëm që mirret do të thotë ekskluzivisht me çështjet parandaluese, vetëdijësuese. Dhe nuk ka staf shumë. Mirë po, ato e përmenda më herët që në prill këtij viti, drejtori i departamentit për operacione, duke e pa të thotë situatën se si është duke e shku, edhe rekomandimet e institucioneve ndryshme dhe shoqërisë civile, e ka ngrit një nivel më të lartë, duke i obligu të gjithë që të raportojnë direkt të ky sektor qendror. Dhe ky sektor qendror bot raporteve të shpejta që na i thonë. Në momentin që iniciohet rast i dhunës familje, po flasim konkretisht, ata mund me pas se çfarë masa është kanë ndërmarrë. A janë ftu mbrojtës të viktimave? A është shku viktima në strehimore? A ka pas nevojë mu angazhu qendra për punë sociale për fëmijë ose a ka shku? Më të gjitha këto, ata mënyrë në fillim, domethënë në prill dhe në maj i kanë drejtu bukur shumë raste, duke e pasë ata gradualisht do të thotë janë duke i trajtu në mënyrë unike ose në mënyrë profesionale ashtu që shëshojnë procedurat e punës të policisë edhe konform ligjit që është për... Më intereson edhe një operit të opinion të më falë moderatore. Si është ndërlidhja e policisë me strehimorët? Më së të flasëm gjithmonë Prishtinë, e di që në Prishtinë ka strehimore. Kjo po më intereson nëse banë. Më falë da finë të lutëm. Çdo qendër ku ka strehimore, ata policia, sektori për dhunën familje, nivel rajonal kryesisht, i kanë kontaktet e tyre strehimore. Edhe përmes mbrojtjes të viktimave, apo edhe përmes përfaqësuesve të qendrës për punë sociale, kontaktohen edhe viktimat kur kanë nevojë dërgohen atje. Patjetër do ta ketë fjalën edhe zona Dërmaku, por që vetëm për policisë kur jemi tek rastet kur lajmërohen në polici. Shpesh edhe viktimat nuk janë numëruar. Është rasti për shembull që mbaj mend të Gjakovës, kur disa herë ka shku në stacion policor, është lajmru rasti, o tasht me hum, bjetë, mu privu nga jeta, pikërisht nga bashkëshorti, gruaja bashkë me fëmin, për shkak se policia nuk ka marrë masa për me imbrojt viktimën, që tashmë nuk ekziston. Dhe thot, pse ndodhin këto raste kur një farëfurë është me përgjithsi të policisë për të bërë një gjë të tillë. Do thot, mu po përmendi rastin e Gjakovës sepse tash e më ranë në mend ashtu derisa dhe zonja Gashi Bytyçi fliste. Dhe thot, po ka dhe shumë raste të tjera që ndoshta edhe vetë ankohen, edhe përmendet, edhe zoti Qela i tregoi që shkojnë rastet në polici dhe nuk merren me seriozitet. Shikohen me një sy tjetër dhe çfarë është më e keqja, gjithmonë gruaja apo vetë si femër që paraqitet në zyrat e policisë apo kudo nuk shikohet me sy të seriozitetit dhe shihet sikurse ajo është fajtoria kryesore për rastin. Do thotë si të luftohet kjo dukuri negative dhe kjo mendësi në shoqëri. Policia i ka mekanizmat e vet ku i monitoron. Domethënë niveli qendror monitoron nivelin rajonal të policisë, niveli rajonal, nivelin lokal. Apo do herë edhe niveli qendror direkt te niveli lokal që kur kemi të bëjmë me rastet e dhunës familje. Unë e thash edhe më herët, nuk prej ashtu të mundësia që njerëzit në kuadrët policisë të bëjnë domethënë te kalimi ose neglizhencë apo çfarë do rrethone. Rastin konkret nuk më kujtohet saktë se si ka shku domethënë procesi mos angazhimi direkt policisë, por e di se në raste të tilla menaxhmenti i lartë policor mbikëqyrëse të nivelit lokal absolutisht kanë përgjegjësi, marrin masa, edhe ato obligohemi edhe detyrohemi që ti me një anojmë në rastet tjera. A mundemi mua anku, është një gruan, ku duhet mua anku për shambull, por pos që tek zyra avokatit të popullit në këtë rast, por dhe ku ti informojmë opinionin, qofë se vjen në polici edhe nuk ndërmarin masa, ose nuk meret me seriozitet kërë lajmëra rastin. Në rast se
Nuk po du me besu që policët nuk i trajtojnë rastet, seriozisht në rastet... Po ne po flasim që kemi raste, edhe zyra avokat po bëdo t'japim janë prapë edhe Zotit Qelaj për t'na treguar rastet të tjera që po besoj janë paracitur Mirë po rrugdalje ka. Nëse një qytetar nuk njët komod, nuk është i plëcu me ato që policia nuk e ka trajtu si duhet rastet në saj, ose të ati, ka mundësi me shku një nivel më të lartë. Nëse ka shku një stacion, për shembull, shumë periferik në një qytet të vogël, mund të shkojë në nivelin rajonal. Por nëse edhe aty nuk e marrin konsiderat që po supozojmë, është niveli qendror. Po që edhe niveli qendror nëse nuk e trajton si duhet, janë është inspektorati i policisë të Kosovës. Do thotë që rrugdalje ka, por unë po besoj të ju nis shifrave të ju referu tash së fundmi, se dhuna në familje është viteve të fundit është duke u rritë bukur numrët ma të raportimit. Raportimi këtu në bas të disa dhënave që i kam, mund më përmirësoni Zotja Ahmeti, do të thotë që si pas dhënave të policisë të Kosovës, përveç vrasjeve që ka ndodhur gjatë këti viti, do të thotë, janë 1374 raste, më përmirësoni nëse jam gabim, që janë raportuar për dhunë në familje, ku 1063 nga to viktima ka qenë femra. Së rastet e? Rastet, vetëm në këtë vetë, janë 1374 të raportuar në polici, apo ajo... Sigurisht i ki shifrat më hershme, janë ashtatur, që jënë përpunu nga sektori qëndërori për parandalim dhunës familje, janë 1819 raste. Që do thotë, kemi rritje nga kjo shifrë që e kam unë. 45 viktima. Ndërsa se i përket vrasjeve, se po është pak më herët, se nuk ka marrë të shënime për zyrtarëve që janë kompetent, më dukë se numri i vrasjeve krahasu me vitin para pak është më i vogël, dhe të vitin e kalum, numri viktimave ka qenë 22, ndërsa këtë vit është 7. Këtë periudhë? Këtë periudhë, dhe më deri shtator, mund të thejmë... Vetëm gjatë këti viti kemi pasë 3 raste të vrasjeve në familje, nuk e di a është shtundur një eventualisht? 6 raste në fakt janë, 6 raste të tjera, mirë. Në këtë rast e përfshinë, dhe thëtë një rast është nipi gjyshin, një rast baba djallin, një rast burri ishgrunë dhe vetën, një rast motra motrën, me probleme mendore si e përmene, gjyshtarja, një rast vla vlan, dhe një rast burri grunë. Dhe thëtë janë këto rastet që në paracitë të vetë. Pra, nuk janë rastet e pakta dhe nuk duhet të ndihemi komod në asnjë rast që po i përmendim këtu, që ndoshta edhe për këto raste që kanë qenë 3 rastet vrasjeve në familje, pra që janë privu nga jeta kryesisht gra. Kjo është edhe fatkeqësia, prandaj edhe kam nënvizuar për ta përmendur në kuadër të këtij debati. Po, zonja Dermaku, falni që ndoshta i kemi vonuar fjalën, po urdhëroni. Po, se me avokatin e popullit më herët kemi bashkëpunu, ka qenë koordinatori i dhunës familje, sa për dijenin e juaj dhe të publikut, neve kemi si shtet mekanizma ndërshtetror, bashkëpunojmë mes vete, kemi një bazë të dhënave ku secili akter i shënon veprimet e veta, ka policia, policia, shërbimi social, është, dhe më thonë, antipersocial, është mbrojtësit e viktimave, jonë strejmoret, jonë kjo pjesa e prokurorisë dhe gjykatave. Se cili akter, gjdo veprim të vetim, mos të harrojmë edhe shëndetsinë, sepse edhe Ministria Shëndetsisë është pjese këti grupi, dhe më thonë, se cili akter, veprimet e veta në raport me rastet e dhunës familje e shënon në rubrikën e vetë, ku vetëm ajë, dhe me thonë, se cili mundet me po, nëse unë e kom mund paracitet një rast i dhunës familje, atërë unë mundet me po nëse ajë një kryesi dhunës familje, cili do qovë tashmë varsisht prej cilës procedura, se nëse kemi kryesi në dhunës familje vetëm për urdhër mbrojtje, ku shkonë civile, atërë, dhe me thonë, është Departamenti Civil kompetent, nëse kemi kryrë dhe prospenole nga kush do qovë që ushtronë dhunë familja, atëre është kompetence Departamentit Gjykatës Penale, por se cili akteri ka mundësin avokate, kjo është ndër institucionale, nëse nuk e keni ditën, në më thonën avokati veç ka punu, në këto shumë avokati popullit sa ka qenën, është punu me zelë, dhe më thonën, rastet e dhunës familje ju ka dhënë shumë prioritetë dhe është punu shumë. Fatkeqësia është ajo që vërtet numri është i lartë,
kemi për fat keq edhe viktima. Po ku janë shkaktarët? Pse ne po themi vazhdimisht që policia thotë që po punon gjykatat, po dhe pse gjithmonë ka pasur dhe ankesa edhe nga ana e sistemit të drejtësisë në Kosovë që nuk po e trajtohen. Edhe protestat e fundit që janë organizuar kryesisht janë drejtuar me thirrjen e drejtim të prokurorisë, gjykatave, sistemit të drejtësisë që nuk po I merr seriozisht rastet. Domethënë, pse ka ndodhur ky problem në kohë tha që nuk kemi numër të madh të gjyqtarëve. Tash ku janë problemet? Dafina thash edhe më herët e keqja është janë vepra jashtëzakonisht tronda dhe sepse gjithçka që ka ndodhur duhet brenda katër mureve dhe askush nuk mundet me hy brenda përderisa nuk bëhet e madhe nëse viktima nuk e raporton ose nëse fatmirësisht ka fqin që e paraqesin që ndëgjojnë për ndryshe unë po flasë për I praktikës, për I rasteve që I kom pasë në procedurë, është shumë interesant se këtu ndikon shumë faktor. Po për shambull rasti I Ferizajit, e mitura, cila pas ushtrimit dhunë, 3 ditë radhazi për shambull, dhe pikërisht nga një person I cili ka pasë vepra penale në gjykata, dhe I ka levizur I lirë, pastaj është dashur që me ndodhë rasti I provimit nga jeta, e një të mitur edhe më ardhë, diri tek pastaj arrestimi I personit. Dhe pse institucionet e drejtësisë kanë ditë për vepra penale që I ka ai dhe ka lëvizur I lirë. Këtu është problemi dhe këtu është shqetësimi. Pse nuk është punë. Prapë po them, ne për raste specifike nuk flasim, nuk I ikim përgjegjësisë tonë për atë. Jo, po përmendi si rast, po jo që po kërkoj përgjigje nga ai do të thotë raste specifik, po por me përmend në përgjithësi që mos më ndodhë edhe një rast tjetër I ngjajshëm si çka ndodh. Mështë nuk përsërit, kjo është ndoshta edhe vetë debati që përorganizohet është me bëhë thirje që bashkarish me luftu në vrunën. Kjo, në më thonë, është diçka shumë e qëlluar, thash edhe është shumë e domosdoshme, sepse ato rastet e dhunës familje po ndodhin, nuk është që diçka imaginar, ato jënë të ndodhë para syve tonë, se qka mujmë na me bo, vërtet se cili duhet me dhonë matë mirën prej vetës, për me mujtën, paktën, me vedisu, po e mirë është që tani ma nuk po heshtën, është kjo një hap, para që viktimat po e paraqesin rastin e dhunës familje nuk po marrin si diçka normale, sepse deri vonat ajo bazuar në rrethonat edhe situatën tradita, dhe me thonë e kanë marrë si diçka në regull, po tani ma veç ajo tabu është ty, kemi numër të mirë të rasteve të raportuare, nuk them që është numër I mirë, nuk është fat me pas gjithë këto raste, po numër I jartë, them që është me përgjithësi, është edhe shumë më I lartë që nuk paraqiten, kjo është shumë e rëndë, është diçka e keqe që po na ndodhë, sepse po ndodhë brenda familjes, aty ku dush mundi më I sigurti, më smiri, aty veç e përjeton atë matërondën, kjo është fatkeqësia e shoqërisë tonë, po thash se cili duhet të bëj më të mirën nga vetja taja për me përmirësu këtë situatë. Tjetër, zoti Qelaj, falni se keni folur më së paku dhe deri tani, por e din që shumë raste paraqiten edhe tek ju, pasi që e përmendet edhe ju në fillim, se janë disa prej hallkave që duhet ndjekur fillimisht, ose shkallëve, polici, gjykata, prokuroria, por derisa vinë rastet e kjo, sa keni mundësi si zyra avokatit popullit me ju dalë ndihmë viktimave, qytetarët që paraqiten tek ju për të kërkuar ndihmë, pikërisht kur bëhet fjalë për rastet e dhunës në familje dhe në baza gjinore. Unë nuk moj pa ndërlidhë me krejt ato që ka u diskutu dhe I tashtë. Kur ne japëm rekomandime, sugjerime, vrejtje, kritike, kritika kjo nuk do me thonë që pa tjetër ne po kritikojmë duke mos e vlerësu punën e mirë që e bëjnë institucionet. Këto duhet me potencu shumë, sepse qytetarët duhet me di që pavarësisht kritikave që ne mund t'i kemi, të rastet e dhunës familje, procedurat, edhe qasja institucionet vërtet ka avancim shumë të madhë, edhe në polici, pavarësisht fakt që në e paraqita një rast, këto e bona me qëllim me e kuptu që ku janë problemet ose ku janë sfidat që policia pastaj duhet me ndërmarë veprime me I te I kalu. Por në anën tjetër, unë du me vequ që procedurat e rastet e dhunës familje janë të reguluara me njësër aktësh ligjore që I detyrojnë institucionet me vepru me shumë urgjensa dhe me shumë kujdes. Fillimisht është janë ligjet materiale, bazike dhe procedurale, ato që I regulojnë të qështje. Pasta janë procedurat standartet veprimit
që është një manual shumë i rëndësishëm I krejt aktorëve që janë në këtë zinxhirin e veprimeve institucional. Të e fillu prej policisë, prokurorisë, mbrojtës të viktimave, gjykatës, qendrës për punë sociale, edhe strehimorët, edhe të tjerët. Edhe pa dyshim që duhet me dhënë që avancimi është shumë i madh këto 20 vitet e fundit. Fakti që ne sot po flasëm këtu për dhunën familje, faktin që shria civile për 20 vjet e kanë ngritë zërin me evidisu publikun që dhunën familje nuk duhet më udhëru dhe duhet më raportu. Promovimi edhe puna e madhe që është bërë me vedisimin e institucioneve që dhunën familje duhet me trajtu me prioritet, me seriozitet, me masa strikte, konkrete, për mi parandalu edhe mi ofru mbrojtje viktimës, e në fund edhe gjykata e cila procedurën e zhvillon në një mënyrë ose në një kohë shumë urgjente, sepse edhe ligji e kërkon ashtu, unë mendoj që shumë pak raste ka kur devijohet nga këtë kjo procedurë. Por edhe ato raste kur devijohen, pastaj pasojat janë të rënda dhe pikërisht në këto raste ne reagojmë. Keni raste të rënda që paraqiten? Pa dyshim që po, ndoshta rasti ndër më të rëndët që ne kemi pa që shteti, këtë rast institucionet, nuk kanë arrit me zbatu detyrimet pozitive, detyrimet në veprim që duhet mi marrë në raport, me rastet të dhunës familje ka qenë rasti e mshirit, ku ka paraqit një, si themi, defekt të procedurave në zinxhirin e veprimeve që duhet mi ndërmarrë organet, dhe në këtë rast mund të themi se ka qenë një neglijencë e institucionave me e vlerësu rrezikun. Që po mendoj është barë shumë e rande e policisë, edhe në këtë rast duhet prokuroria me i dalë në ndihmë dhe me mbështet, jo çdo herë me e lanë këtë vlerësim tek polici, por duhet me e pa vetë situatën edhe duhet me dalë vetë në vend të ngjarjes, sepse ndoshta në rastet të caktuara vlerësimin që mund të shme marrë prej dikuj tjetër nuk është i mjaftueshëm nëse vetë nuk i ke pa në vend ngjarjes edhe me i pa rrethonat në cilat ka ndodhur në këtë rast. Dhe rastin në fjalë, pa dyshim që ka qenë i rëndë, sepse ka qenë tragjik, janë dy viktima, burë e gru, edhe thjeshtë neglijenca e zyrtarëve të policisë po dhe prokurorisë ka sjellë deri tek një pasojë e tillë. Është paraqitur në tjetër çelaj ky rast tek zyra juaj. Patyshem ne kemi hap në mënyrë zyrtare hetem për këtë çështje prej mjeteve, prej informacioneve që kemi marrë nga mjetet e informimit, kemi grumbulluar gjithë informacionet dhe na ka dalë që në këtë rast prokuroria dhe policia kanë dështuar në vlerësimin e rrezikut, por ky nuk duhet të jetë mesazhi që ne po dëshirojmë e dërgu tek qytetarët. Është e vërtetë që policia del njëra ndër institucionet më të besueshme në Republikën e Kosovës. Është fakt që edhe gjykata ka arrit me ngrit dozën e besueshmërisë tek qytetarët, sidomos tek rastet e dhunës në familje, sepse ne kemi pa përveç që procedurat zhvillohen mirë urgjente, vendimet dhe dënimet, sanksioni penal që shqiptohet, nuk janë ndoshta edhe të buta, tash kemi raste të veçanta kur nuk mund të, në fakt publiku nuk naqet me ato vendime ose nuk janë përputhje me pasojat dhe me rrethona tjera të rastit, por në përgjithësi mund të themi që ka avancim në këtë drejtim. Ju e parashtruat një pyetje se çka mund të ndërmerë avokati popullit. Në fakt kur një rast është në gjykatë, avokati popullit nuk ka mandat ose nuk ka të drejtë më përzi në rastet gjyqësore, sepse është gjykata ajo që kujdeset për këto rrethonat procedurale që lidhen me respektimin e drejtave të qoftë akuzimit të rastit ose viktimës. Në rastet kur duhet të paraqit një viktimë tek zyrat e juaja, edhe një herë ta sqarojmë për publikun, për gjithë ata që padyshim, kur e kupton që institucionet nuk po veprojnë dhe nuk po respektojnë të drejtat që i kanë procedurë, pavarësisht në cilën fazë është, mund të adresohet kërkesa tek ne. Tek gjykata, ne kemi besimin e plot që në duke mos i veçuar rastet individuale, po në përgjithësi e respektojnë ligjin edhe i respektojnë procedurat. Ndoshta problemi vjen tek institucionet tjera, qoftë mbrojtësit e viktimave, qoftë tek policia ose tek prokuroria, po padyshim që në momentin kur çdo qytetar kupton që nuk po i ofrohet mbrojtje, mbështetje
dhe shërbime tjera që i takojnë, është një katalog i madh i shërbimeve që e kanë për obligim institucionet me ofru të rasti i dhunës familje. Tu fillu prej mbrojtjes fizike ose sigurisë së jetës edhe shëndetit të viktimës, pastaj tek strehimi, pastaj tek ofrimi i shërbime juridike përmes mbrojtjes të viktimave, shërbime sociale përmes qendrës për punë sociale, e shërbime psikologjike tek rastet kur padyshim pasojat e godasin viktimën, dhe në momentin kur e kupton që nuk po i ofrojnë këto shërbime ose nuk po trajtohet dinitetshëm, në çdo rast mund më drejtu zyrës së avokatit të popullit. Unë konsideroj që ndërlidhja ose ndërveprimi në mes të asaj që ne bëjmë si punë dhe mandat që ushtrojmë si mandat, ka të bëjmë me zbatimin e rekomandimeve që ne i japim. Dhe unë du me thonë për publikun që jam shumë ose ndihem shumë mirë se që ka një tendencë në rritje të zbatimit të rekomandimeve që dalin nga avokati i popullit. Qoftë në raport me policinë, për cilët unë konsideroj që janë njëri nga institucionet që gjithmonë reagojnë në kohë kur ne dalim me rekomandime, qoftë edhe tek institucionet tjera. Janë situata të shumta që e detyrojnë shtetin me vepru në rastet e dhunës në familje, edhe në preventiv. Ne po flasëm për mbrojtje, por preventiva, parandalimi konsideroj është pjesa më rëndësishme e krejt kësaj teme që ne mujmë me diskutu sot. Sepse mbrojtja ndodhë kur veç ka ndodhë dhuna, a preventiva parandalon. Edhe unë vlerësoj që shtetin këtë rast në përgjithësi ka detyrime në raport me organet cilat i ngarkon me kompetenca me ofru edhe kushte për me i trajtu edhe për me i zbatu ato procedura që i ka caktuar me ligj. Me që një rast du me i përmend, unë kam dalë me një fakt avokati popullit, institucioni avokati popullit ka dalë me një raport për mos zbatimin e ligjit për halkat elektronike për monitorimin e rasteve kur ndaj të dyshuarve caktuar masa e arrestit shtëpiak. Gjë që kish me i lecu punën e policisë, kish me i parandalu rastet, sepse policia jo gjithëherë ka kapacitetet mjaftueshme nëse cilin rast me monitoru për safër, me ose fizikisht me dhënë mbrojtje. Por, deri me sa edhe pse ky ligj është aprovuar në 2015, dhe unë kam dalë me rekomandim, nuk është marrë ndonjë veprim, e po shpresoj që së shpejti do të merren veprime për mu zbatu. Për fond, të kësaj pjesë të diskutimit tim, unë konsideroj që me punu për me parandalu dhunën në familje, me vjedisu qytetarët, qoftë për pasojat, qoftë për raportim edhe për mbrojtje, është obligim qytetar. Dhuna në familje nuk i takon vetëm një sektori, është problemi të gjithëve. Edhe ne si qoqëri, jo vetëm që duhet mobilizohemi, por duhet çdo ditë flasëm për këtë fenomen, sepse pasojat e kësaj dhune janë vërtet të rënda. Mos e harroni, nëse sot raportohen 1800 raste, në vitin 2000 janë raportuar ndoshta 400-500 raste, sepse kanë ngritje të vetdijes, kjo tregon që kanë ngritje të vetdijes. Unë nuk po besoj që është vetëm shtimi i dhunës, është shtim i vetdijes që duhet mi raportu këto raste. Nëse e bëjmë një statistikë dhe i mbledhemi me një mesatare për 1000 rasteve në vit, i bjen që Kosova është godit nga ky fenomen në rreth sapo i bjen 20.000 familje, që vërtet është shifër alarmante që duhet me ngrit alarmin. E mira kësaj është që institucionet e kanë kuptu, kanë inkorporu standarde të tilla në ligj që vërtet ofrojnë mundësi me garantu siguri për viktimën, me garantu edhe preventiv, me garantu edhe mbrojtje. Konventa e Stambollit është inkorporu si pjesë e kushtetutës së Republikës Kosovës që shtan detyrime dhe obligime në raport me institucionet e shtetit. Edhe unë po besoj që ne kemi me vazhdu me punu me këtë tempo, pa dyshim, unë gjithmonë do të mundohem të jem gardian i mbrojtës drejtave të njeriut, sidomos me trajtu mbrojtjen e viktimës së dhunës familje, sepse vërtet din me kriju situatat të tila kur cenohet rënd e jo vetëm siguria e mirëqenja e një individi, por cenohet edhe vetë digniteti i tij.
Pikërisht, prandaj këtu është edhe ai problemi kryesor në shoqërinë tonë që ndoshta edhe nganjëherë heshtim dhunën për shkak të shoqërisë, mendësisë patriarkale që ekziston. U përmend vazhdimisht edhe nga zoti Qelaj që rëndësishme është me parandalu, por kisha dashur edhe pse kanë mbetur minutat e fundit të debatit që të flasim këtu edhe për fund, si ta parandalojmë, që të marrë nga një mendim prej secilit ndoshta, mënyrë që të parandalojmë dhunën në familje në baza gjinore. Po filloj me zotjen Gashi. Që me të marak me po, pyjtë avokatin e popullit. Me di që keni problem për shambull edhe në këtë shoqëri që jeni me i trajtu rastet edhe si avokate, ndoshta edhe më marrë me rastin. Jo, në nëse ka në mësit ekonomike, që u dalin mandati im është, po është pjesa dërmuse që i ofruen, edhe pse është agjensioni për dhënë ndihmë për ndihmë juridike falas, edhe orientoj shumë, sepse kryesisht, nuk mund themi me statistikat sakta, edhe personat me një gjendje të rënduar ekonomike e sociale, ma ndihmë ndodhin edhe vetë të problemet e dhunës në familje, ajo është edhe njëri ndër faktor. Po si ta parandalojmë? Do shta me pyt veç avokatin e popullit këto rekomandime që i përmendi, që i kanë dhënë nëse nuk i marrin për bazë këto institucione që marrin me dhunën familja. Keni ju ndonjë mekanizëm që i detyron apo vetëm mbetet rekomandim? Sepse ka plot raste kur vinë edhe përmenin fjallin e parë që mu më thonë drejten ndje i dhimbje, si dhe mos kur o fjalla për gratë, thojnë mirë avokate, na do shkojmë të avokati i popullit. Mandej, une si një avokate që i njoftë të qashtet, që ka t'ju them të rekomandimet nëse ndodhin? E para dhe dyta, prap të test rrahimorët. Ende, do më thonë, nuk e dini përgjigje më konkrete që në qendrat e vogla, në komunat e vogla, ka strehimore, sepse ju e përmend aty hierarki, nëse prap dalim të policia, nëse stacioni nuk e trajton shkon rajonale. Problemi është ato, a kanë ku, a kanë guxim profesional të njëkin këtu shkallë. Kjo më interesoj. Para se ta jep. Mirë që me pas rastin që rezonon të baku zonë. Mirë, mirë, mirë. Mirë, mirë, mirë. Po, më të e pas parasysh edhe kohën edhe temën që pe i diskutojmë, do të jam, do të mundohem e qenë shumë i shkurt. Avokati publik ka në dorë tri mekanizma. Mekanizmi i parë është raporti me rekomandime, mekanizmi i dytë është mundësia ngritjes procedurës për mos respektim ose mos përgjigje dhe mundësia dytë është për e tretë është për mos bashkëpunim që paraqet edhe vepër penale. Rekomandimet tona nuk kanë fuqi titull ekzekutiv ose nuk paraqesin dokument me cilën ti mundesh me nis procedurën e ekzekutimit të detyrueshëm ose të dhënshëm. Por unë thash është një tendencë për më rrit zbatimi këtyre rekomandimeve dhe mund të them që nëse vazhdohet me këtë trend, unë personalisht kam e qenë shumë i kënaqur me nivelin e zbatimit të rekomandimeve. Përgjithsi institucionet i marrin shumë seriozisht rekomandimet që i nxjerrim, sepse edhe ne mundohemi me reagu vetëm aty ku është domosdoshme dhe kur ka bazë për me reagu. Jo vetëm pse duhet të reagohet, por vetëm në rastet kur vlerësojmë që ka bazë me vepru. Tek rastet gjyqësore edhe tek rastet në cilat ka fillu procedura e hetimit, ne nuk ndërhyjmë. Kujdesimi vetëm për zvaritjet e procedurës dhe tek rastet kur ka zvaritje ne reagojmë edhe mund të them se gjithmonë marrim përgjigje ose për arsye të zvaritjes ose marrim përgjigje që është caktuar seanca dhe ka filluar ose vazhdon procedura. Përgjigje adekuate. Tash për strehimorët nëse më lejoni se mund të më mbetë. Një shumë për shkurt, një minut. Strehimorët janë organizata shoqërisë civile, janë organizata jo qeveritare, por bëjnë një punë shumë të madhe. Kjo është standardi i ndërtuar mbi parimet e konventës së Stambollit, edhe vetëm një problem është që shteti duhet me garantu siguri financiare ose qëndrueshmëri financiare për këto strehimore, për ndryshe e kryen punën e vetë shumë mirë. Faleminderit. Dhe unë Dafina Met me dhon mesazhin, Po do ta keni edhe ndani mesazh të shkurtër, por që vetëm të di se çfarë do të bëjnë të dy institucionet që bashkëpunojnë sigurisht mes veti, sa për parandalimin, pastaj do ta keni në fund të gjithë nga një mesazh për me përmbyllur edhe debatin. Po zëra Dermaku, un parandalimin e shoh, domethënë parandalimi i dhunës familje duhet të bëhet prej bankave shkollore të fëmijëve, nisione thjesht qoftë ata parashkollor jo, por niveli klase pare lartë, në më thonë, të pak të një orë një aftë, duhet të kenë... Të këtë nga familja dhe pas taj shkolla. Shkolla, gjithsesi, po, hajte marim këtë pjesën e detyrushme, në më thonë, kur i kulla të përmbaje dhe një orë, të pak të një aftë, për mja kujtu fëmive, se nëse ata shojnë që prind
kanë edhe qoftë edhe një mosmarrveshje verbale, ata e kujtojnë që në shkollë na kanë thënë që nuk duhet me bëu dhunë familje, por edhe në të gjitha institucionet duhet të organizohen trajnime kundër dhunës familje. Pa marrë parasysh qoftë institucion bankar, financiar, gjyqtar, prokuror, polici, mjekësi, gjithandaj duhet të organizohen trajnime kundër dhunës familje. Tjetër, po zoti Hameti. Se përkënjët policisë, unë e përmena në hyrje që kemi sektorin për parandalim dhunës familje, i cili sektor ka organizu një mëri, prezentime, shligjerat, ashtë qofë në për shkolla, qofë në për institucione ndryshme, për t'i vedisu, për t'jo bot me dije, cilat janë sankcionet legjore, cilat janë mundësit për të paraqitë raste, cilat janë masat që i mbrojnë policia dhe institucione tjera, edhe gjithashtu kemi shtyp broshura, që i kemi shpërnda, kove të fundit është publiku një njërë online për mes faqeve zyrtare të policisë, dhe do të ketë të ngjashme, duke filluar tash nga 25 nëntori, për 16 ditë e aktivizmit, të më jemi vazhdimisht edhe në këtë fushë për vetëdisu njerëzit për të raportu. Po aja që ka mujë me thonë është mënyra ma e lejtë dhe ma e mirë të qytetarët, që në kuadrët policisë ekzistën e në aplikacioni digital, në kuadrët telefonave Android, që mund me shkarku aplikacionin, mund me shtyp, edhe është fusha ku mund me raportu dhe rastet e dhunës familje, pa u identifiku edhe policia dhe të merë ato informacionet dhe të reagoj me ku. Kjo kështë me qenë është edhe si mesajë i kësaj që ne jemi për ju për të mbrojt, për të ndihmu, për të dalë në ndim, po që se ketë situata ku nuk danë të knasë qëtëtarët apo ata që njën viktime e këtyne rastëve, kanë mundësi të kontaktojnë institucionet tjera që të marë mosa. Tjetër, edhe mesajët për fund, dhe të qenë të një mesaj shumë të shku. Po, tashtë mesajë jemë është që të mos me të atas një rast para për tu. Kjo duhet të ndollë sepse ku rastet të raportohen, viktima veç fillan më trajtu për institucionet dhe duhet kemi besim të institucionet tonë. Dhe pa dyshim kërkoj fuqishëm me vazhdu fushatat, vedisuse që tashtë 20 vite për ndodhin Kosovë. Sigurisht. Sonja Kashi, me ty që edhe ju një mesaj dhe shkurt. Me qenë se para ligjit jemi gjithë barabartë, edhe nëse jeni viktima të dhunës në familje, raportoni gjithë ditë. Nëse institucionet eventuale nuk ju trajtojnë si duhet, raportoni dhe ato. Sepse para ligjit jemi gjithë barabartë. Keni guzim qytetarë dhe mos lejoni që ta qënë jetën e ndrydhur brenda dhunës në familje. Faleminderit. Dhe në dërmakun, nëse keni dhe ju një mesaj pa tjetër? Po, inkurajo që viktimat e dhunës familje, që të paraqesin rastet e dhunës familje dhe në gjykatë natyrisht se do të marrin drejtsin, kështu që të gjitha ta kryes dhunës familje letë përmbohen, sepse gjykata nuk do të amnistoj, do të pasoj për ta sankcioni penali përcaktuar me leqë. Zë të ametin se keni edhe ndër një mesaj, apo e keni përfunduar? Besoj që e përfunduar. E keni përfunduar. Faleminderit shumë, por mos ju mbet, por asë njërit, faleminderit shumë që keni kontribu në këtë debat, këtu bashkë me ne, në kuadrë të këti 16 ditë që aktivizëm kundër dhunës në baza gjinore, organizuar nga misionin së bëjesu në Kosovë. Unë ju falendroj që të gjithve. Faleminderit. E të nëruar shikues, sigurisht edhe unë në përmbyllje të këti debati, do t'japim një mesazh shumë të rëndësishëm duke apeluar tek të gjithë që janë viktimë e dhunës në familje apo që kanë informata për ndonjë rast që të ndërmarin masa që tani dhe që të thrasin në ndihmë në numrin e telefonit, pra në policinë e Kosovës në 192. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Mirëmbrëmje.